Mendoj që strategjia e Skënderbeut është shumë e vlefshme. Ai dëshmoi, duke i dalë ballë një imperatorie, siç ishte Imperatoria Osmane atëherë, dhe kur them Imperatoria Osmane, nuk ka të bëjë me Turqinë e sotme. Prandaj nuk ka nevojë të preken turqët. Nëse këta turqët e sotëm pretendojnë që janë imperatoria dhe kanë ato pretendime territoriale, ne duhet në emër të Skënderbeut bëjmë edhe një luftë tjetër. Se popujt janë të lirë kur kanë territor të lirë, kur kanë gjuhë, veprime, shtetin, taksat dhe mendimin e lirë. Dhe pikërisht kjo po ndodh tash me një pjesë të tokave të Skënderbeut, siç është rasti me Dardaninë, me Kosovën. Që dal nga dal, edhe pse është shpallur nga 2008-a Kosova shtet, edhe pse u pranua nga gjykata ndërkombëtare, një pjesë e politikanëve tonë, të mos them të paditur, po pak naiv, pranuan që ta vënë në tryezë çështjen e ekzistencës. Kur një shtet pranohet nga gjykata ndërkombëtare, nuk flitet më. Dhe nuk ka nevojë të plotësojnë qefe, inate, mëri dhe ambicie të sëmura të Serbisë. Serbia është agresori, është humbës i luftës dhe fituese është ushtria shqiptare e Kosovës, se për fat të keq kam dëgjuar këtu në Kosovë sa po punoj një film dokumentar, thonë që nuk e fitoi të huajt e fituan luftën në Kosovë. Po e them nga strategjia ushtarake në West Point, ku mësohet strategjia e Skënderbeut. Luftën e fiton vetëm ai ushtri që e shkel tokën me këmbë, edhe që i derdh gjakun që ka viktimat. Prandaj, pa humbur vlerën e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe aliatëve të tjerë të Evropës, të cilët ishin aliat e ndihmuan me aviacion e tyre, por fituese është ushtria shqiptare e Kosovës. Absolutisht. Sipas Xhevat Limanit, kush është armiku kryesor i shqiptarëve? Sot e përmot. Sot e përmot, edhe tani po duket që armiku më i madh i shqiptarëve janë vetë shqiptarët. Pse? Po jo të gjithë shqiptarët. Ata shqiptarë që kanë ambicie të sëmura për të zënë vendet që nuk u përkasin. Po e zbërthej pa këta. Lufta jonë është një nga luftat më të çuditshme që kishte komandant që u shpallë dhe legendar Adem Jasharin, dhe ai ra që të filloj lufta dhe komandat u bën nga komandant të tjerë pasardhës, por ky mbeti komandanti dhe nuk ka luftë në botë që në fillim të vritet komandanti. Dhe kjo është madhështia e luftës së pastër të ushtrisë qytetare të Kosovës, e cila ndoqi kodin e gjergjës Kastriot Skënderbeun, nuk vrau asnjë grua, asnjë fëmijë, asnjë pleq. Nuk mund të gjendet në gjithë ushtrinë e luftës së ushtrisë qytetare të Kosovës asnjë fëmijë i vrarë nga ana e armikut. Dhe ky është kodi moral që e nderon ushtrinë qytetare të Kosovës dhe jo kriminalët serb, të cilët e para e kanë detyrë të kërkojnë palje, të bien në gjunjë para popullit shqiptar. E kanë detyrë. Nëse ka kryeministra si Edi Rama dhe lojtarë të tjerë, po them kardhiq lojtarë, lojtarë të dobët që duan për hir të sëmundjeve të tyre, apetiteve patologjike, mendoj që është koha që shqiptarët i dalin zot vetës dhe kryeministri duhet mendoj shqip dhe shqiprisht, me që nuk mund tjetë politik e madhe ndërkombëtare ajo ti thuash vlla Vučićit dhe ta nashkalosh kryeministrin e Kosovës. Kjo është tradhti shkurt edhe shqip. Bravo, absolutisht. Po, kur jemi tek politika shqiptare dhe kur jemi tek aktualitetet tona politike dhe të ushtria shlirimtare e Kosovës, ju kove të fundi po bëni një dokumentar edhe për heroin tonë Remzi Hoxha, po ju? Unë më parë kam bërë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës një film, nuk ishin vetëm 4 ore ca, për shqiptarët e Amerikës dhe luftën e ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Absolutisht. Ka 2 vjet po merrem me krye adhëtarin e madh
Remzi Hoxha, i cili edhe sot 28 vjet nuk ka varr. Dhe të kthehem te ajo që e keqja e shqiptarit, është shqiptari i cili ishte një avdhëtar i madh, organizoi sindikatat e Kosovës, ekonominë e vogël të zetarëve, organizimin e armatimit të parë të ardhur në Kosovë, blerjen e uniformave mbi 300.000 copë në Shqipëri dhe mbështetjen, suportimin me para dhe me aktivitete të ushtrisë gjerëmtare të Kosovës, që nga takimet e tij me Zahir Pajazitin, me Adem Jasharin, edhe me personazhe tjerë që nderojnë kombin shqiptar. Dhe nuk ndodhi rastësisht eliminimi dhe vrasja Remzi Hoxhës, ai kur e pa atë udhës i burgosur disa herë në Kosovë, në Perizaj, kur e pa atë udhës që deshte që të bëj veprimet më tutje, u shpërngul në Shkup, edhe atje nuk e la UDB-ja rehat, u shpërngul në Bullgari, edhe pre Bullgarie nuk u ndje rehat, edhe shkoj në Shqipëri. Edhe shumë miq i thanë që në Shqipëri nuk je aq i sigurt. Ai dha një shprehje apodiktike: unë e di që një ditë do të më vrasin, po më mirë të vdes në atdheun tim në Shqipëri. Bravo. Po kush realisht ka pasur shumë spekulime, thashë thëmë se kush e vrau ose kush ka marr pjesë në vrasjen e Remzi Hoxhës. Në fakt kush? Se me që ju jeni të bëj dokumentarin, ndoshta keni ndonjë. E para njëherë dua të eliminoj një paqartësi që bëhet. Kinse Remzi Hoxha pas ka xhiruar në takimin Grigorov Milošević në Ohrë. Remzi Hoxha nuk merreshte me kamera dasmash, nuk shkonte në kështu takime. Kishte punë më të shenjta, më të madhrishme. Dhe këtë e dinte mirë. Edhe Serbia, edhe Maqedonia, edhe Shqipëria, edhe Kosova. Urdhri për zhdukjen e Remzi Hoxhës, i cili Serbia e solli në atë moment kur ai doli zot, kur nxorri të gjithë shqiptarët e Kosovës në rrugë Serbia, ai mbante me rroga, me ndihmë, me send dhe u krijua ideja e njeriu shtet që i doli zot popullit të vet. Dhe e dyta, domethënë kolaboracionistët, njerëz që nuk kishin me idenë për të dalë zot popullit, u bën bashkëpunëtor, siç i ka pas shumë edhe shqiptarët e Kosovës. Po ashtu mercenar të UDB-s dhe MVR-s të Maqedonisë. Dhe për fat të keq, ekzekutimin e bëri Shiku, shërbimi informativ kombëtar, me drejtor Gazi Deden, dhe për fat edhe më të keq, me president të atëhershëm Sali Berishën. Dhe kjo është e vërteta. Shteti shqiptar është imbuluar me turp. Jurisprudenca shqiptare ka rënë provim, nuk funksionon. Ndërgjegja shqiptare duhet funksionoj. Dhe mendoj që është kohë e fundit, nëse një president ka dhënë urdhër apo ka ndodhur në mandatin e tij një vrasje, nuk i kushton asgjë të kërkoj falje. Në edhe ashtu nuk i shembet autoriteti i tyre i rrejshëm me biografi të rrejshme, të paktën të familja të kërkoj falje dhe të dëshmojnë e të tregojnë ku janë eshtrat që të kenë një varë për ta qarë familja. Aq më tepër një burr të madh që ishte Remzi Hoxha. Absolutisht. Dhe kjo është arsyeja që unë i dal zot me një film dokumentar ku i kam marrë për sipër, gati e kam të mbyllur filmin, do tjetë mbi 540 minuta, do tjetë 10 apo 12 seri, se ende popullin nuk di cili është ky Remzi Hoxha, çfarë ka punuar ky njeri. Dhe ajo vrasje nuk ka ndodhur rastësisht dhe eshtrat e tij nuk janë zhdukur rastësisht. Prandaj dua ta sjell para popullit shqiptar këtë film dokumentar.